Përshëndetje dhe mirë se vini në War Update. Do t'jeni me mua Sali Doçen për gjatë minutave në vijim për të parë disa nga zhvillimet kryesore sa i përket luftës që po zhvillohet mes Ukrainës dhe Rusisë, por gjithashtu edhe konfliktit të armatosur në lindjen e mesme mes Izraelit dhe grupit militant palestinez Hamas. Një ndërsulmet më të mëdha për gjatë javëve të fundit ka goditur mëngjesin e kësaj të enteje Kevin, pasi Rusia vendosi të lëshojë më shumë se 30 raketa ku mes tyre ishin edhe 2 raketa balistike. Këto pamje tregojnë edhe qiellin e Kevit në orët e para të mëngjesit, i cili u ndriçua nga shpërthimet shumta. Ukraina pretendon se ka rrëzuar të gjitha dronët e lëshuara nga Rusia si pasojë mbrojtjes së saj të fortë ajrore, ndërsa raportohet se të paktën 17 persona, përfshirë një fëmijë, kanë mbetur të plagosur. Surkarën nga të plagosurit po marrin kujdes të specializuar në qendrat shëndetësore. Ky është sulmi më i madh rus në disa javë pas një pretendimi nga Moska për hakmarrje ndaj sulmeve të fundit nga Ukraina në rajonet e saj kufitare. Presidenti Volodymyr Zelensky ka kërkuar që Perëndimi të vijojë të ndihmojë Ukrainën me armatime të ndryshme të cilat nevojiten në këtë moment në frontin e betejës. Duhet thënë se ky sulmi i cili vjen në Kiev vjen pasi u raportua nga mediat ndërkombëtare se presidenti Rusis Vladimir Putin por i synonte që të niste sulmet tjera në Kiev, ashtu siç bëri në nisje të luftës mes Ukrainës dhe Rusis. Zhvendosëm me vëmendjen tonë në informacionet tjera sa i përket frontit të betejës, siç theksova, Moska ka pretenduar se këto sulme erdhën si pasoj e një kundërpërgjigje që Kremlini do duhet t'i jep të Ukrainës për sulmet që Kievi ka kryer në rajonet kufitare për gjatë periudhës së zgjedhjeve presidenciale. Ka pasur edhe sulme të tjera, të cilat janë regjistruar në Ukrainë në Mykolaiv, ku një person ka humbur jetën dhe 4 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Sipas guvernatorit të këtij qyteti, nuk ka pasur sulme në ndërtesat e banimit dhe shkatrim të tyre, por në këtë bombardim është përdorur një raketë balistike. Ukraina vjen që të kërkojë hakmarrje duke goditur Belgorodin, sipas asaj që është raportuar nga mediat ndërkombëtare në 24 orët e fundit, ka pasur 5 persona të plagosur. Sipasoj e sulmeve të këtyre 2 javëve, më shumë se 5000 banor në Belgorod janë pa energji elektrike. Zhvendosëm me vëmendjen tonë tjera informacione për të folur tani më mbi pretendimet e inteligjencës britanike dhe parashikimet e saj. Kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, të cilat arritën që të parashikonin nisjen e luftës në Ukrainë 24 shkurt të vitit 2022, vetëm disa orë përpara nisjes së agresionit rus. Mbretëria e Bashkuar dhe Ministria e Mbrojtjes atje vjojnë t'japin informacionet fundit, dhe informacioni më i fundit vjen në lidhje me përparimet në Donetsk. Sipas Mbretërisë së Bashkuar, forcat ruse në rajonin lindor të Donetskut janë gadalsuar për gjatë javëve të fundit për shkak të humbjeve të mëdha që kanë pushuar në fushën e betejës për të kapur gjithashtu edhe qytetin Avdivka. Megjithatë, situata mbetet e paqëndrueshme dhe mungesa e personelit dhe municioneve ukrainase ka të ngjarë që të kufizojë aftësinë e tyre për të mbajtur pozicione sa i përket pra forcave ukrainase, ka thënë Ministria Britanike e Mbrojtjes. Zhvendosemi në një tjetër informacion për të diskutuar tani më mbi mungesat që ka në frontin e betejës Ukraina. Sipas Kievit, nuk janë vetëm armatimet ndryshme për cilat ata kanë nevojë, por më së shumti sot nevoja urgjente është për municion. Sipas analizës së bërë nga mediat perëndimore, ukrainasve ju duhen mesatarisht nga 75 deri në 90.000 predhe artilerie në muaj, një shifër kjo që do të rritej në 200 deri në 250.000 nëse ata do duan të sulmojnë. Sipas një analize nga CNN, Ukraina po gjuan rreth 2.000 predhe artilerie në ditë, krahasuar me 10.000 që po gjuan Rusia. Disa vende perëndimore me iniciativën e Republikës Çeke kanë deklaruar se do të dërgojnë 800.000 plumba në Kiev. Bashkimi Evropian ka specifikuar se bëhet fjalë për 550.000, cilat pritet të arrijnë brenda fundit të muajit mars, dhe duhet parë nëse do të ketë një afat të zbatuar për këto dërgesa. Dronët nuk mund të zëvendësojnë artilerinë, por megjithatë ato janë të fuqishëm dhe i kanë dhënë Ukrainës fitore të ndryshme, përfshirë këtu edhe dronët ajror, por edhe dronët detar. Megjithatë Rusia ka një tjetër përparësi duke përdorur dronët iranian Shahed, por edhe dronët cilët janë dhënë saj nga aleat, si që janë Irani apo edhe Korea e Veriut. Informacioni fundit në cilin du të ndalemi në War Update lidhet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, cilët kanë deklaruar se synojnë që të marrin një arpushim sa më parë në lindjen e mesme për të ndalur bombardimet në enklavën palestineze, që kanë çuar në një krizë të përshkallëzuar humanitare dhe po vriten mira civil të pafajshëm çdo ditë. Deklarata u bën nga sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken për gjatë vizitës së tij në lindjen
e mesme. Shtetet Bashkuara të Amerikës e lat kyçtë e Izraelit më herët kanë vendosur veton në Këshillin e Sigurimit duke mos pranuar një armë pushim të menjëhershëm në arsyetimin se Izraeli ka të drejtën të vetmbrohet dhe të zhduk terroristët e Hamas. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë të World Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, së bashku do të shihemi sërish nesër për motrejat e fundit nga konfliktet më të nxehta globale.